Pavarësisht se jemi në pikun e prodhimit, konsumatori shqiptar po blen 1 kg domate dhe speci në muajin janar. Aktualisht 1 kg domate në tregun e shitjes me pakic shitet nga 80 deri në 120 lek për kilogram. Çmim i lartë ka ardhur për shkak të prodhimit të pakët për këtë vit dhe dëmtimit nga lagështira e tepërt, çka ka bërë që fermerët të rrisin çmimet. Ja. 1200 lekë ka 4 domate. Çfarë? Tash më jemi edhe në pikun e sezonit. Po tash ish prodhimi. Tash ish më shtrenjt. Një lloj janë të tëra. Kudo që të vesh. Edhe rushi? Po rushi 1200 lekë ilja. Për ne vesh do përballoj me 100.000 lekë në muaj pension. Të blesh këto apo tash buk. Po të marrësh nga këto mbetesh pa buk. Tash në pikun e sezonit. Edhe janë pak shtrenjt. Domatet janë shtrenjt si vit. Edhe specat janë me 60. Qa të themu, ne jemi pensionista, si përbalojmë do të themi drejtë. I lartë ka qënë çmimi edhe për fruta si rushi, pjeshkët e të tjerë. Kjo ka ndikuar edhe në ulje në fuqis blerëse. Edhe pse është fundjavë, sot ka patur shumë pak blerës në tregun e shitjes me pakic të fruta perimeve në qytetin e Korçës, për të cilët çmimet janë të pa përbalueshme me të ardhurat që ata kanë.